Siç tha dhe Artani, edhe me... Kryeministri Edi Rama u ndal këtë të premte në Konispol, ku shpërndau certifikatat e legalizimit, duke marrë shkas nga tensionet që kanë shoqëruar kohët e fundit marrëdhëniet mes Tiranës e Athinës, pa ma tha se qeveria e tij nuk bën dallime, nëse je shqiptar apo grek. Sipas kryeministrit, politika nuk duhet të ndez kur zjarrin midis njerëzve. Më vjen keq në fakt që për arsye vetëm politike të lidhura me interesa vetëm partijake, ngrihen hera herës dallg krejtësisht të panevojshme në mënyrë artificiale për të fryr një zjarri që mund të ndizet në për media, mund të ndizet në për gazeta, mund ndizet në për qarqe politike, po nuk ka asnjë shans të ndizet aty ku shqiptarët dhe minoritarët bashkëtojnë. Kjo është në themelet e këtyre komuniteteve dhe këto themele nuk i prek dot politika, sa do e mbrapsht, sa do e djallëzuar, sa do dinakrisht përdori situata krejtësisht pa lidhje me qasjen tonë ndaj minoritetit, siç është situata e disa ndërtimeve pa leje në Himar. Ashtu siç e ka bërë tradit tashmë, kryeministri nuk i kurseu batutat me banorët, të cilëve u dorëzoi certifikatat. Nuk di çfarë thuaj, po çfarë thuash ti se mos bëre në punti që thuash ik. Hajde. Gëzoju pronës që të bëri babai. Ja kanë bërë djalit. E ka vënë emër djalit. Po. Mirë, po kujdes nga nusja e djalit. Jo, edhe jo. Ja, a minoriteti, hajde Kristo. Evangjel Dulles e dia po joni, hajde. Jam joj. Je joni, ktheu këtej. Sa kohë kishe që? Që në 2006. S'ta bëri Dulja? Jo, as Dulja, as asnjë. Në vitin 2017, Konispoli do tjetë bashkia e parë që mbyll procesin e legalizimit. Dosjet tona që ishin të majtë ose drejtues.